Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Vëmëro Dupëmnia dorëzon sot interpelans dhe kryetarit kuvendit Talat Xhaferi. Ne nuk presim që pushteti u dhequr nga LSDM-ja dhe Dimitar Kovacevski do të marrë guximin që ta votojë këtë interpelans dhe se 61 deputetë të qeverisë dëgjojnë zërin e popullit për shkarkimin e Talat Xhaferit, tha më herët Dafina Stajnovska, deputete Vëmëro Dupëmnes. Që interpelanca të miratohet, ajo duhet të marrë mbështetjen e 61 deputetëve. Rajoni. Shtetet e Bashkuara të Amerikës refuzojnë hyrjen e disa prej refugjatëve afganë të stërvuar në Kosovë. Dyshohet se ata nuk e kanë kaluar procesin e verifikimit, konfirmoi për Radio Europa Lir, një zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit. Përderisa shumica udhëtarëve afganë në kuadër të grupit Operacioni për mirëpritjen e aleatëve u është lejuar hyrjen në Shtetet e Bashkuara përmes procesit tonë të verifikimit, përfshirë dhe shumicën afganëve në Kosovë, një numër i vogël individëve, të cilët nuk e kanë kaluar procesin, shërben si shembull se sistemi po punon siç duhet. Departamenti e vlerëson me prioritet më të lartë sigurinë e popullit amerikan, tha zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti reagoi pas marrëveshjes që presidenti rus Vladimir Putin e arriti me atë serb Aleksandar Vučić për të furnizuar Serbinë me gaz natyror. Kurti shkroi në Twitter se Putin dhe Vučić nuk kanë më nevojë të takohen, pasi marrëveshjet tani arrin përmes bisedave telefonike. Serbia është ndër vendet e vetme në Europë që nuk i ka vendosur sanksione Rusisë pas pushtimit në Ukrainë. Sipas marrëveshjes së fundit, Serbia do të furnizohet pa ndërprerje me gaz natyror rus dhe çmim më të ulës se shtetet e tjera. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Edhe raundi i tretë i votimit për zgjedhjen e presidentit të ri do të zhvillohet pa një kandidatur. Tre grupet parlamentare të opozitës dështuan të depozitonin sipas afatit pas ditën e së dielës një kandidat të propozuar nga 20 deputet. Parlamenti është sot në një seancë të posaçme, e cila thjesht do të zhvillohet për procedurë. Ndryshe nga dy raundet e para të votimit që zhvilluan këtë pasdite, ky i treti është vendosur të zhvillohet paradite. Arsyeja lidhet me udhëtimin e kryeministrit Edi Rama dhe ministres së jashtme Olta Gjaçka në New York. Në kushtet kur dhe raundi i tretë zhvillohet pa kandidat, do të jetë raundi i katërt përcaktues se kush do të jetë kryeri i shtetit. Ndryshe nga tre raundet e para që kërkonin 84 vota, ky i katërti sipas kushtetutës e zgjedh presidentin me shumicë thjesht 71 vota që socialistët i kanë. Pas raundit të tretë, të hënë socialistët do të nisin të diskutojnë kandidatët potencial për të çuar në presidencë. Do të jetë konferenca kryetarëve të martën, nga ku do të vendoset data për raundin e katërt dhe të fundit të sagës presidenciale që nuk prodhoi një kandidatur konsensuale mes shumicës socialiste dhe opozitës. Një avion sportiv me 4 pasagjerë në bord të zhdukur të fundjavë në veri të Rakovicas në Kroaci. Kanë qenë autoritetet vendase ata të cilët treguan se nisja ishte bërë nga spriti dhe më pas ka humbur çdo gjurmë. Departamenti i policisë në Karlovac tha se avioni po shkonte për në Gjermani, ndërsa avion puna me një staf për 60 personash për gjetjen e tij. Aktualisht jemi duke kërkuar vendodhjen e fundit të mundshme në zonën Slunja, por gjithçka është relative dhe do të vazhdojmë, citohet të jenë thënë nga qendra e komunikimit të drejtorisë së policisë së Karlovac. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.